Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Unda me bashkimin zbulon arsyen për herë të parë Alvisa. Alvisa dhe bashkimi ishin çifti i parë që doli nga emisioni i Përputhen 3, pas shumë sakrificave, dinamikave dhe skandaleve që ndodhin midis tyre. Megjithatë, gjërat nuk shkuan siç duhej dhe megjithse vazhduan njohjen jashtë, ata vendosën që të mos ndërprisnin marrëdhëniet. Ishte bashkimi ai që deklaroi ndarjen nga Alvisa nëpërmjet një postimi në story, ndërsa kjo e fundit ka treguar për herë të parë arsyen e ndarjes. Janë disa gjëra që dolën ndryshe nga të dyja palët, por gjithsesi unë e vlerësoj shumë si njëri. Jam shumë e lumtur që e kam njohur pavarësisht të gjithë gjërave, por kjo është jeta, gjërat nuk shkojnë ashtu si duam ne. Ndarja nuk ka ardhur befasisht. Para se bashkimi të publikon të atë story, kemi kontaktuar me njëri tjetrin, jemi takuar dhe kemi vendosur që njëja jon të përfundon të aty. Ishte një vendim që e kemi marrë të dy së bashku. Nuk ka qenë më sherr, por normalisht as shumë paqësore, sepse kur ke ndjesi për njëri tjetrin është pak e vështirë. Të paktën nga ana ime ka qenë një ndjesi e fortë përderisa hodha hapin për të rikthyer në program. Nuk dua të hyj në detaje, ishin disa gjëra, duke qenë se unë kam patur lidhje serioze, bashkimi nuk ka patur. Unë e shija në një këndvështrim tjetër. Unë isha ajo që doja të flisej 24 orë, të takoheshim më shpesh. Isha më e tërhequr sepse varet si jemi formuar, është shprehur ajo.